kurës. Po, e kemi atë fotografinë që është ndritë na përmendi pak më herë, shkosa për kurrishtje të shikuesve. Domethënë mund ta gjejnë edhe në ball thuhet për stomakun, për mëlçinë, për te pjesa të zona është stomaku, zemra, në ndërsy janë mushkërit, janë zorët, mëlçia, veshkët, stomaku dhe zemra. Po si që tha edhe doktoresha shumë drejt. Edhe pjesa poshtme është pjesa hormonale apo organeve të genitale që mundën me pasë stimin. Dhe gjo, nuk është e thonë në këtu me qenë kretë lidhe me si akne. Po lëkura është do më thonë një pasqyrë e problemeve të mbrendshme. Që që ti për zemër mund është me pasë një skuqje do më thonë hundë. Që të orientojë, nuk është e thonën me qenë akne. Akne, ndryshimet në lëkurë. Po, se si njale dhe mund të quaj. Doktoresh, ne ishim shku të monitorja dhe i këshim spjegu lojët e akneve, sepse të gjitha ta shikus që përna ndjekin, nëse dëmës faza e moshës e pubertetit, që kanë momentalisht probleme, duhet ta kuptojnë nga lojë se si do t'i shpjegosh ti, mos e kanë njërin prej atyre lojëve, edhe se si trajtohen se cili prej tyre. Të shkojmë tek monitori.